Nga kjo porosi mësojmë se në dhikrin Allahut ka shpërblim. Po ashtu, në heshtje nga fjalet e këqija ka shpërblim. Prej Ebu Dherrit radiallahu anhu transmetohet se pejgamberi alayhis salam ka thënë: "Të këshilloj të ruhesh nga hidhërimi i Allahut nëse don të jesh i shpëtuar." Lexo Kur'an, bën dhikr, përmende Allahun sa më shumë. Do të përmendesh lartë në qiell dhe do të kesh dritë në tokë. Po ashtu, të porosisë të mos flasësh shumë, për pas kur fjala është e dobishme. Përndryshe, vazhdo në heshtje, sepse ajo do bën fjalën dhe të ndihmon në punët e fesë.